Carlton Duras. How many go say? Mamma Jessie Aldon Jessie dice che ci tengo il dolce. Ma poi andai mira? No. Po pochin fa che Aldo dice che ha fresco, poi un dollar ci ha mangiato scuta, non può andare in Jessie, perché mi duca il diavolo di domani, sono già in grado. Da Atër bëjnë si informacionet dhe ditë saldo, ku ka të bëjtë përsej përket një zonje dhe divorcuar me një fëmijë dhe vogël Jorio. Si djeq, ku po është përballur me vështirësi të saj përsej përket ish bashkëshortit duke qënë se i djeqë në mes rrugës edhe e dhunon. Her pasere ndodhë kjo gjaldë, dhe sa saj ka vajtur atër të mund në banë ma, se ka bërë me njerë denoncimin e saj. Qarë thutimi? Po, po duhet që se ajo është gjelozë, alë dhe se ashtu ka qënë, vazhdojnë të jetë, edhe nuk i lë hapsira fare absolutisht, jo vetëm asaj, po ndërkohë edhe fëmijën, alë dhe jarën bend, do me thënë për një moment të shkutër, jo që ta mbaje dhe mos japim më, po jarën bend dhe do detyrohet zonja që ta ndjekin nga pas, sepse ka fëmijën. Kështu, këto punët pak rëmuj. Pasaj përsa i përket një rasit tjetër adlok, po, ka të bëjt përsa i përket një qifti në fakt, ku këta të fundit janë në një mosh dhe temi që nuk duhet i kishin të probleme, po ja që po përbala, sepse janë në moshën 70-75 që është zotër jenë, mirë po duke qënë se këj fundit është pak tja net, dhe këto kote fundit ka ndodhër kjo gjallë, po që nuk mbanë më uj pilafi temine, dhe ndërko, qëfar kanë bërë fëmijet, e kanë marë zonjën dhe e kanë nënë vetëm të zotërin 75 vjeqë. Sepse ka gjëra që nuk po durojnë më nga zonjë aldo, pra duhe qënë se aji pi qderën e lë zonjën jashtë. Jo, jo. Dhe këshu me rrë, po, me po, thash, janë një morë delikate, dhe këshu që e kanë nënë vetëm për momentin që të shojnë nëse aji do në dëgjejtë sot dhe nuk dhe bëjmë më këve prim, apo jo. E kuptoj. Pasa përsa i përket një rasi tjetër Aldo, ka të bëjmë me një djallë të moshës 19 vjeç. Qa doj? Kupi i fundit, po, i me makinat babait të vetë dhe uaj e pëshofme që të vërdalisë të në të durës. Dhe ndërkoha i ka parë që shiko se ty të mbush makinër me nafë dhe i gjerë në këtua i se apër fundit, dhe aty është kuptua që shiko se pëse djallë i lëviz makinat të babait të ti, një të ndërkoha. Pak problem sepse jepen edhe në dorën e atyri që nuk kam patent, pra që janë edhe më të vejgjër. Edhe majma, e marrë vesh. Sepse, po, sepse para pak ditës ndodhë i aji aksidenti, e djetë. Që me një shpa. Jetër zogu, e të paket. Aha. Një gjerë problem. Pasaj përse i përket një rasit tjetër andë, ka të bëjë me një grupë qoqëror në fakt, diku mosha 20-20 të ta, dëmë përre të sej moshës, mirë po, pas i kanë darkuar bashkë, janë gjendur në probleme sikër dhe ka plasu sheri, sepse si do të flinim bashkë. Duke që se ishin femra meshkuj, edhe tani meshkuj kanë dëshira tjera, femra kanë dëshira tjera, dhe kështu që ka plasu sheri mi disë këtyre grupës të shërë. Halle, halle, nuk i një gjatë. Po, sepse në atë grupë shëqëro ka pasu dhe meshkuj të cilit nuk i qënë kësho, femra, jo meshkuj. Kështu që, po nuk e kam pranuar asë një herë ku, por që jasë të këtë është bulluar edhe këtë gjithë, por janë vënë ata, janë vënë për para vështirës, si se të nuk dhime që i do të këtë. E marrë, tjetër këtë zoga po këto? Edhe kështu. To kështë. Pasaj këtë, po, pasaj janë këtë gjyrat të tepërgjët qytetit aldo, që jo pastrimi korja e barit e bilishteve dhe këshu me ratë, një po, kam ankesa dhe mëzër të shumë po betonohet gë gjatë. Durës të jaldo, në po lijen shumë hapësira, që gjithë bërinë. Ka një kujtovemi? E, po të shi, ka një kujtua njëzit. Amina, e, unë e shketa. Ja, prisë të pakti. Unë e kam sërfën, të gjithë, mirë po të një. Pa, mera, prisë. Pasë po gjithë në shikë të shikë, e, beton gjitha mene, s'po përqenë më plajës, të dhe i djetër në më bojë, jo kështu a dhe këtej, po. Po kujtu të herë të tuj, rofshi, rofshi, falem